Nastavljamo. Shefi i Cijas i kërkoj Serbis që ta njohë pavarësinë e Kosovës. Këtë e konfirmoj zvendës kryeministri Aleksandr Vulin, i cili ishte takuar në Beograd me kreun e agjensisë qëndrore të inteligjensës amerikane William Burns, pavarësisht se është në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara. Ali razgovaro e sa mnom i rekao mi. Gospodine... E dini se çfarë më tha, a i foli me mua dhe më tha se ata e din që unë nuk jam agent rus dhe kriminel, por që jam strategjikisht kundër qëndrimeve të qeverisë të ti. E sakt, absolutisht e sakt, sepse strategjia dhe qëndrimet e qeverisë të ti janë të njohim Kosovën, të largohemi nga Republika Srpska dhe të vendosim sankcione kundër Federatës Ruse, por kjo nuk do të ndodhë për derisa Aleksandr Vučić të udhëheqë Serbin dhe unë të jem në qeverinë e Serbisë. I dok sam ja u vladi Srbije i tačka. Hvala. Sa kaq kryeministri serb Miloš Vučević nuk po fshihet më pas fjalëve diplomatike dhe deklaron se nuk do të heqë dorë nga lufta për Kosovën. E kam fjalën për luftën politike. Nuk duhet të na shkaluar fakti që ka pjesëtar të KFOR-it në Kosovë dhe çdo konflikt do të thotë se kemi konflikt potencial me aleancën, nënvizoi shefi i qeverisë serbe. Vučević vjoj me propagandën e zakonshme duke pretenduar se qeveria e Kosovës për të dëbimit të serbëve do të synoj krejimin e një selie të Universitetit të Prishtinës në Mitrovicën e Veriut. A i foli dhe për themelimin e të ashtu quajtërës Prokurori Speciale të Serbisë për krimet e kryera në teritorin e Kosovës, duke lënd të kuptohet se do tjetë një organizëm që do të përndjek, këdo që Beogradi vlerëson se përbën vepra kundër serbëve. Si për shembull, kush djeg flamurin serb, kush qëllon dikë, kush rrëmben një serb apo kush hyn në shkolla.